Me mundim të madh të rejzvar këmbën e majt, rrugicave të spitalit të traumës, pasi gjuri ka vite që i është deformuar nga gjakderdhjet dhe rrezikon në çdo moment të thyhet nga pesha. E quajnë fitim allçiu dhe vuan nga hemofilia e tipit B, i diagnostikuar me këtë smundje që prej moshës 1 vjeçare. Fitimi është 44 vjeç, por fytyra e tij tregon shumë më emplakur për shkak të smundjes së rëndë që vazhdimisht i shkakton hemoragji të brendshme dhe në kyçe, që vjen nga mungesa e elementit të mpiksjes së gjakut. Smundja kërcënon ta gjuajë në karrigen me rrota për pjesën e mbetur të jetës, dhe zgjidhja e vetme për mjekët mbetet vendosja e një proteze në gjurin e majt. Toma ime ka ngelur sa kat, ka ngelur nga hemofilia. Duke mos marrë rilashin në regu. Ti nuk e lëviz dhëtë fare? Jo, e lëviz pak. Ka problem, po. Po ti e këtë fashuar për po, këtë e mbaj të fashuar. Gjithë moni mbaj të fashuar. Por proteza në privat është e shtrenjtë për xhepin e një invalidi, që jeton me 10.000 lekë të reja në muaj, ndaj dhe fitimi thotë si është drejtuar spitalit të traumës në Tiranë për të përfituar falas një protezë ortopedike të gjurit, por edhe aty i kanë thënë se i duhet të presë për një periudhë të pacaktuar, pasi protezat e blera në fillim të vitit janë mbaruar. Unë si operacion të e marrë për sipër, doktori. Unë du kushtet, protezën, ilaçin, bashkëpunim me hematologët, faktorin, tjetë i bolëshëm, që mos ngellin salë. Por ne nuk e lamë me kaq çështjen e fitimit, ndaj kemi ardhur bashkë me të smurin në spitalin e traumës për të marrë kontakt me drejtuesit e këtij spitali, por edhe me mjekët ortoped, se si do të operohet me këmbën e të smurit. Shkojmë. Në bisedë me drejtuesit e spitalit të traumës mësojmë se numri i kërkesave që janë në listë pritje është shumë i madh dhe i papërballueshëm me financimin aktual, dhe se për këtë arsye është kërkuar qeverisë të alokohen më shumë fonde për proteza ortopedike për vitin 2019. Fitim, që të thanë mjekët? Mjekët më kanë futur në listë pritje për protezën. I sa ti e? I 708. Çfarë thanë tjetër? Asë jo mund të bëjmë, ta proteza, nuk kemi proteza për momentin. Nuk ka proteza, po ta kemi protezën e bëjmë me njerë. Pra nga mjekët nuk pate jo, asë një... Mjekët, jo, respekt për mjekët, për gjithë mjekët. Asë një, asë një penges. Por fitim allqiu nuk ka ko për të humbur edhe për të pritur radhën pasi në rastin më të mirë, do t'i duheshin disa vjetë që listë pritja të mbri tek emri i ti, ndërsa këmba e të smurit si pas mjekve, duhet operuar sa më parë për të ruajtur funksionin. Rizikohet të mbetëm një valit, të marrë karotën një valit përse. Fitimi qëndron ende në këmbë fal një ndërhyrje eksperimentale të cilës i është nënshtruar disa vite më parë në një spital të Milanos, por këtë herë askush nuk i ka shtrirë dorën për ndihmë, dhe nëse zë shtratin, kjo do të thotë se do të qëndroj larg spitalit Nën Tereza, ku është i detyruar të vijë disa herë në muaj nga Dibra me autobus për të tërhequr ilaçin e jetës, faktorin 9. Vi nga Dibra, 4 orë rrugë. E si të mos mjaftojnë problemet fizike dhurat nga smundja e rëndë që e bashkëshoqëron që prej moshës 1 vjeçare, fitimi rrëfen betejën e tij të gjatë me strukturat shëndetësore në pritje të ilaçit, që thotë se shumë herë mungon në spital edhe me muaj. Dy muaj të fundit ka marrë vetë 8.000, 10.000, një gjë e tillë, në 2-3 muaj të fundit, që në maj, s'ka marrë. Po sa duhet merrja? Normalisht duhet merrja unë. Pak të një në javë të bëj faktor që mos kemë probleme, se kam probleme edhe me kyqet e krave. Ku ka kyqet probleme? 1.000, 2.000 në javë. Muajt e fundit thot se ka ardhur në Tiranë me shpresë se do të mund të mblidhte 10 flakon me faktorin 9, që i nevojiten për të hequr dhëmbët e infektuar, por nga që SUT në çdo rast i është ofruar gjysma e dozës së përshkruar në recet. Vinë të mbajmë gjysma e ilaqit. Sa more sot? 1.000, nga 2.000 që kështë shullë, 1.000. Pse nuk është sasi e plot? Nuk kam, kaq ka për sot. Po për qëfar të duheshin to? Më duheshin për të regullu zombët, se më lëvizi. Duhet me imblesë, 1.000 sot, 1.000 nesër, 2.000 pas nesër. Dhe sa ta bëjë sasin e duhur, pasaj të ndëri. Po për momentin me njerë duhet 5.000 një. Faktor, 5.000 unitet. Pasaj, mbrapa të shojmë. Gjak derdin, si të shkonë. Nëse ty të ndodhë që të bia dhëmbi të shkaktohet gjakderdhje, që ndodhë me ty me 1.000 faktor? 1.000 faktor,
nuk si dihet. Mund të pushon, mund të mos pushon. Duhet vi spital, hemorragji, fuzis gjak. Nëse nuk ka faktor ose vi fuzis faktorin më njëherë. Hemorragji është ka thonë të djegje më njëherë. Tek njerëzit normal, jo tek funksion hemofilik. Nga spitali Nën Tereza situata paraqitet shumë roz në një reagim zyrtar të parë disa ditëve që SUT bëri të ditur se faktori 7, 8 dhe 9 është shpërndarë dhe vazhdon të shpërndahet rregullisht për pacientët që kanë nevojë për të, sipas përshkrimeve në receta të mjekëve hematolog në QSUT. Por ndryshe nga spitali Vetismuri këmbgul për mungesën dhe pamjaftueshmërinë e ilaçit në periudha të gjata kohore, për të dhe për të smurët e tjerë, që në shumë raste detyrohen të përdorin mjekime popullore si kompresat me akull për të ulur engjit. Të gjithë më vlikë ka dje kanë marë nga 500, nga një flakon kanë marë. 3 ditë që kam qenë nuk du, gjithë për gjithë që kemi marë, të gjithë. Të gjithë më vlikë, ka 13-14 receta ishin atje, 13-14 më vlikë, edhe dje dhe sot. Si a bën kur të shpërthejnë hemorragjia të në këmbë, si a bën? Mundojmë të mbaj me akull. Kur kam ilaçe, përdor ilaç. Në Shqipëri numërohen afër 300 të smurë hemofilik, të cilët trajtohen me faktor koagulimi 7, 8 dhe 9, që ofrohet falas vetëm nëse pacienti paraqitet me rekomandim në QSUT, por rruga vajtjardhje drejt Tiranës disa herë në muaj mbart kostot të papërballueshme financiare, e për më tepër kur i smuri detyrohet të zërë hotel në Tiranë në pritje të medikamentit. Sa lekë ke paguar në këto 3 ditë qëndrimit në Tiranë për të marrë pikërisht këtë medikament? 3 ditë, vetëm hoteli ka bërë 15.000 lekë nata. Dishte 15.000 lekë vetëm hotel. 12.000 lekë bërë rruga një, të shkoj që të vish nga Dibra. Ushimi, që a doam, 800.000 lekë kanë shku, pare e nëjë. Po sa para merë ti nga shtetë? Po marrë 103.000 lekë, si pension një invalidi. Të gjithë pagesën? Të gjithë pagesën? E ke harxhuar? Po. Iko, mui qatë apë se. Me një zotë vuajtur fitimi kujton momentet më të vështira në jetën e ti, kur e ka parë veten në fije të perit, ndërsa prani qëndronte i vetmi personi afërt, nëna e moshuar me të cilën jeton. Më kanë kapëllu një hemorragji cerebrale, edhe më ambulancë kanë varë nga Peshkopia këtu, të më ka prasë hemorragjia, një mui të në spital. Fitimi thot se ka një lutje për qeverin, të njëjtën lutje që thot se e kanë të gjithë të smurët me hemofili, ku i kërkon ekzekutivit që të paktën, ilaçin e jetës, faktorin t'u shpërndaj në qytetin ku jetojnë, pasi sorollatjet lartë e poshtë po u shkurtojnë jetën para kohe. Lutje e shtetit, mos më zhjetë në parlament atë ju, po të shikonë në smurët, në logaritin edhe ne hemofilikët. Ne jemi lartë, lodhemi shumë, lodhje. Dikje vapë 30 gradë, 35, plazë një maradji, asë kush nuk në venë mendën mëse. Se shka asë ilaqa, unë i duaj ilaqin atje ku banoj. Të mos lodhem. Në mos më thotë mu që ilaqë është falas, kur unë të shpendoj lekë makinë, nuk kjo të falas e mu. Ilaqë i duaj atje, ke mjeku familje, ke Peshkopi, ke spitali Peshkopis, atje duaj ilaqin. Që të bimë të marë ilaqin të lodhem? Një goditje tani, gjatë 4 orë rrugë, një goditje e voglë, mund të kthejmë prapër Tiranë. Ala pa arritë të klosë, mund të kthejmë Tiranë.